Valentina Leska, një personazh i njohur në politikën shqiptare si ish deputete, nën kryetare e parlamentit dhe ish ministre, vjen përpara qytetarëve të Ulqinit me librin e saj Politika si ide. Pra inovimi i libri tim jashtë kufive shtetëror të Shqipërisë, nisë natyrisht po me shqiptarët, por që nisë këtu në Ulqinë. Dhe ndjehem e privilegjuar që ta nisë këtu e që të jem këtu bashkë me ju, sepse sa herë që vi në Ulqinë, më duket sikur e zbuloj ndonjë gjë për herë të parë, tek qyteti mbi 2000 vjeçarë. Një qytet që urban krenari për të gjithë ne, për vlerat që përfaqëson, rrallë të parë vlerat njerëzore, po pse jo, për vlerat e trashëgimisë. Edhe pse u shkëput nga politika, megjithatë Leska i vazhdon të jetë angazhuar në aktivitete kombëtare dhe ndërkombëtare, edhe përkundër asaj që është tërhequr nga politika aktive. Vendimin për tërheqje nga politika më dha mundësi, pse jo, edhe për një gjykim më distant, më të ftohtë, edhe pse duhet ta them ka modesti që edhe kur kam qenë brenda politikës, jam përpjekur që të mos të kem gjuhë agresive apo gjuhë urrejtje që ndonjëherë karakterizon politikën tonë. Po gjithsesi, shkëputja nga politika dhe fillimi i shkruarjes së librit 3 vjet mbasi unë isha larguar nga politika dhe natyrisht jam e angazhuar në aktivitete të tjera kombëtare dhe ndërkombëtare, po që jo në politikën aktive direkte, të japi mundësi për një gjykim më të ftohtë, më objektiv edhe për vetë politikën. Libri Politika si ide është një përmbledhje idesh për tema të shumta që trajtohen në të. Libri është ndarë në disa pjesë, por ajo njëra pjesë që mua më të rejsh më shumë dhe që përbëm nisjen e këtij libri është një pjesë e cila vjen natyrshëm që ka të bëjë me feminizmin, duke qenë se Leska ka punuar gjatë me të drejtat e njeriut, ky libër nuk mund të niste ndryshe, pasi ashtu si shumë historianë perëndimor besojnë, çështjet e të drejtave lidhen, janë çështje që na lidhin fort me feminizmin. Në hartun pothuajse 20 vjeçar të kontributit të vetë të drejtës së drejtë në politikë dhe për një intervjue të gjatë në shoqërinë civile, zonja Leska ka arritur të ndërtoi jo vetëm profilin e vetë të një njeriu të matur dhe të një njeriu që i ka dhënë zgjidhje gjërave më të rëndësishme që ka pasur tranzicioni shqiptar. Bashkëpunimi i saj me OKB-n dhe UNESCO-n e më pas karriera e saj e gjatë e shkëlqyer dhe pa të met në politikë si në qeverisjen e institucioneve të larta të Shqipërisë, por edhe të institucioneve të Këshillit të Evropës, ishin humusi i nevojshëm nga ku u shqyrën dhe u zhvilluan idet e shtjelluara në librin që kemi në dorë. Ndërka që i pari organizatës turistike e Gëzim Hajdinaga, i cili një herit është edhe organizator i kësaj mbrëmje, falëndëron Leskaj për kontributin e dhënë dhe shqiptarve në Malë të Zi. Më ka hapë dyrë kur kam ba kërkesa për të rinjë shqiptarët në Malë të Zi. Ka eliminu barjera për komunikim dhe unë kam arsyën e veçantë dhe shtesë të falëndëroj edhe për sa kërkesa që të thoa e kam pas enkas private kur dhe njërë në njëri i unë kam jetë jashtë regjistrimit në Universitetin e Shqipërisë apo Universitetin përgjësit për kërtetet atje. Dhe nuk ka ma mirë se ndoshtë në këtë mënyrë simbolike pak fillon të jakëthem këtë të mirë që ka ba për ne. Promovimi librit Politika si ide nga Valentina Leskaj mblodhi në mjediset e galerisë qytetarë të shumtë dhe dashamirës të librit.